أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të ndëruar vëllezër të pranishëm me këtë xhami, sot me lejen dhe ndihmën e Allahut subhanahu wa taala do të flasim për një temë me titull ku bie ummeti kur i bin ambicjet. Sigurisht që ju kujtohet juve një serial i gjatë i ligjëratave në lidhje me ambicjet e larta. Edhe dy derset e fundit që i folëm për ambicjet e larta në xhihad ishte vazhdim për me tregu se si muslimanët praktikisht kanë dëshmu ambicjet e tyre të larta. Edhe në mejdanin më të vështirë, edhe më të nxehtë, edhe më të rëndë, ku duhet njeriu me dhonë atë që më shumë t'i dhonë shpirtin e vetë për hir të Allahut subhanahu wa taala. Edhe aty pam shembuj të shumë të ndryshëm të ambicjeve të larta të muslimanëve të parë. Dhe thamë se edhe kjo rrugë elhamdulillah vazhdon, edhe sot e kësaj dite gjinden bura të cilët kanë ambicje të larta dhe janë të gatshëm me sakrifikuar çdo gjë që posedojnë, madje edhe që kanë më shtrenjtë shpirtin e tyre për ta ngritë fjalën e Allahut subhanahu wa taala dhe për ta ulë fjalën e kufrit. Pasi që i përmendëm shumë çështje që kanë të bëjnë me ambicjen e lartë, sot do t'i kthehemi të kundërtës. Çka ndodh me një umet kur i humben ambicjet, i zvoglohen ato, i paksohen ato, ose çfarë niveli bija i umet nëse nuk e ka këtë energji pozitive të cilën duhet me pas në shpirtin e tij? Ska dyshim se një popull pa ambicje është popull deshtak, i mposhtun e i nënçmum në këtë botë, dhe është për smundjeve të rrezikshme të cilat fatkesisht janë të përhapuna në këtë kohë edhe në umetin tonë. Kjo smundje shkakton thatësi të madhe dhe munges të burave e trimave, pastaj njerëzit fillojnë të imitojnë të tjerët, e bëhen dembela dhe përtaca, dhe i nënshtrohen realitetit, duke thonë, s'kemi çka të bëjmë, qashtu është koha, qashtu është vendi, qashtu janë njerëzit. Dhe kjo fjalë, s'pa kone si një hoxhë i ri, që 30 vjetë ndëgjej këtu edhe aty për njerëzve. Ski që ka banë, që ashtu është puna. Ski që ka banë, që ashtu është realiteti. Ski që ka banë, kjo zvarët për neve. Këto janë arsyetime, janë justifikime për me mashtru vetë vetën. Edhe bol keqë është me mashtru njeri dikanë. Shumë keqë është. Ama me mashtru vetën edhe ma keqë. E fatkesish, kur s'ka njëri ambicje, vullnet edhe energji, atë lërë që i mashtron tjerët, por e mashtron edhe vetë vetën. Në histori islamet kalumen, i kemi përmend disa raste, kemi pa momente. Edhe është interesant ajo përsëritje historis. Në këtë Bagdad, në këtë Mesopotami, që edhe sot eksërdite ka probleme, kanë problem muslimanët, për a shumë shekve kër kanë hyjë tatarët, mongolët në këtë pjesë, a shumë nuk ishte ra ambicja muslimanve, se që vike ushtari mongol, mongolez, e mirke muslimonin, e shrike për tokë, e thike preqë këta marë shpatën e të mbysë. Edhe aj, s'kishte as zvullnet, as energji, as guzim, as trimni, me ikë mas paku, e jo më vëlla faqumete, e rike ati, deri sa të vika i mongolezi e të të mbytke.
njerëzit pa vullnet, pa yndyrë që themi na, pa guxim, edhe më i ulti dhe më i poshti të e shkel. Nënën tjetër, ai poeti i shumë bukur e përshkruan gjendjen e trimit, heroit, në atë poezinë me titull Guraba, thuhet kur mes tjerave thot Guraba un hakadha al ahraru fi dunya al abid, thuhet janë burrat e këtill që e ndinë veten të lirë në mesin e njerëzve ku janë nëpër burg të shpirtit vetë, shpirtin e kanë burg, jo trupin. Andaj njeri kur s'ka vullnet edhe ambicie, atëherë tanë të minutë më pas nuk mundet me lëviz. Kuzë tjetër që është trim patriot edhe i guximshëm, edhe në burg me qenë, edhe në situata shumë fshira me qenë, ai gjen zgjidhje edhe rrugëdalje. Andaj kjo gjendje që kanë ndodhur me mongolezët atëherë dhe muslimanët kthehet tash përsëri në luftën e parë të gjirit persik, kur hinë forcat e huaja, një ushtar musliman i përullet ja puth këpusën ushtarit huaj, e ai i bjerë shpinës të thonë se mësik i gale se na kena ardhë për të mirën të huaj. E njëta, kur zbresin ambicjet, kur s'ki ti vullnet, s'ki energji, s'ki qëllim, s'ki gatishmëri për flim, bjerë poshtë, shkelin me kom halkit, edhe nuk të vlerësojnë ty asa një kafsh. Po, sa e sa organizata, sa e sa organizata në përëndim, janë për të mbrojt drejtat e kafshve. Mile shpesherën në bajram, qohën ata dhe flasin kundër therjes e kurbanave, se udhimin atyve kafsht. A me qindra mi dhe miliona njerëz musliman për vritën e zoni sunijet. Pra shkak, mëse bjerë punën me të kajt, dushmoni, se së të kanë. Nëse vetë nuk je i gatshëm ti me luftu për vetën tanë e për fëmijët e tuja, mëse bjerë për tjetërit. Edhe në rafshin lokal është e njëjtë gjendje. Nëse preti dikush i huaj me të ndrejtë punën, ai ka me të shkel, ka me të thith gjakun, ka me të thith interesin, në fund ka me të huth. Nuk mundet ai me dash ty ma shumë se ti që mundesh me dash vetën tane. E kur ti e shkel vetën tane, atëherë mos pret dikush me nderu ti edhe me të respektu. Andaj Imam Ibn Khalduni rahimullahu ta'ala e tregon, është njëri prej ulemave që shkencëtarët e llogarisin si fillestar të sociologjisë. Ka jetu në Maghrib edhe në Spanjë, në Andaluzi, edhe flet për musliman në Andaluzi. Është interesant se në Andaluzi 900 vjetë kanë jetu muslimant, jo 600 vjetë si këtu në Balkan. Në alhamdulillah vazhdoj me jetu, po si fuqi, perandori, 900 vjetë kanë sundu në Andaluzi, në asaj kohë, në Spanjë në sotit, në shekuj. Edhe sot s'ka metë aty asë një gjurëm për tyre, përvec një pakice shumë dëvogël që janë musliman për asaj kohë, po shumë pak të ambejnë nga islami. Edhe ta është refugjat e ri që kanë shku, emigrant e ri që kanë shku si musliman. Dhe të paramendoni, në Balkan, 6 shekuj musliman kanë pasë pushtet, edhe kanë metë këtë popujt edhe këtë fetë. Su ka shduk asë një fe, edhe asë një popull. 900 vjetë kanë sundu musliman në Spanjë, kanë ardhë portugales, shpanjolët, edhe francez, kanë luftu kundër, i kanë përzon, i kanë dëbu musliman prej Spanjë, janë këy ata në Maroko, edhe shka kanë dohë? Masakër. S'kanë lonë asë një gjallë prej muslimanve. Ja kime u këthi, kime shku në Maroko, ose në Afrikën Veriore, ose s'mun është me mbeti gjallë të, dhe që shtu është gjendja se s'ki, dhe më thonë, komitet musliman atje, për me tregu se cila fej është tolerante, edhe cila fej është jo tolerante, edhe pse sot mediat vazhdimisht ta mbushin mendjen se islami që nga feja e terrorizmit edhe feja e gjakut edhe vrasjes. Në atë kohë, ky si sociolog e studion këtë punën e sundimeve edhe tregon se kur muslimanve në Spanjë
uron ambicjet edhe dominuan mbi ta jo besimtar të asaj kohe, atë ky filloi me parashikue dështimin edhe humbjen e Spanjës prej dorëve të muslimanëve. Dhe thotë that kështu e shef se si i humburin luft, dhe më thonë, betej, edhe aj që e merë, dhe më thonë, pas te pushtetin përmi te, zakonisht aj që humb luftën edhe pushtetin tenton t'i përgjan ati që sundon, në veshmbathjet e tia, në veturat e tia, në armën e ti, në format e veshmbathjes, e dekoreve, artit, e kështu më ratë, në të gjitha gjërat. Të qikoj këtë me bit e tyre me babalartë e vetë. Ata mundohen vazhdimisht të imitojnë babalartë e tyre, duke mendu se ata janë matë plotë se vetë fëmitë. Edhe ndodhë kjo me popoj që jetojnë njëra afër tjetërës. Aje që është ma e fort edhe dominante, ndikon të kjo që është ma e dopt edhe ma e vogël. Edhe këto që janë matë vogël mundohen me imitu ata që janë matë mëj edhe matë fort. Si që ndodhi në Andaluzi, në kohën e Shpanjolve, filloshemi po ata, muslimanat që u përngjanin atyre, në veshmbathin e tyre, në simbolet e tyre, në shumë adetje dhe zakonet e tyre, madje edhe në statujat dhe ikonat që i gëdhenshin në muret dhe shtëpijat e tyre. Sa që ai që i shikon të këto fenomene me syrin e urtësis, e kuptonte se këto janë shenjat e dominimit të jo muslimanve në të toka, o lë emru lillah, edhe pse kjo punë fundi takon Allahut subhanahu wa taala. Dhe ndodhi ajo që para pa Ibn Khalduni di shekuj mas, sa që filluan domethënë jo muslimanët ta sundojnë të tërë Spanjën, edhe i dëbuan muslimanët për atë vendi, sikurse e përmenda. Edhe sot të ne e shef rinin ton, rinin e umetit islam për gjithësi, po edhe të nanë veçanti, se si i vjen mirë ati, i duket mirë, i duket sukses, kur ai imiton popujt e huj, kur ai imiton jo besimtarët, në veshmbathjen e tyre, në muhabetet e tyre, në ushqimin e tyre, në punën e sportit, në punën e filmit, në punën e muzikës, këtë punë, e shef se rinia, duke pas gjërat autokton e dvetat, shkon edhe anon ka tjerët, si dhe mos tash me globalizmin, kur shket bota u bo si një fshat, me këto mjetet e komunikimit masiv, mo tash ma shumë ka njerëzit që interesohen se shka ndodhë në Australi, në Kinë, në Rusi, në Amerikë, se sa që ndodhë mallën e vetë. Nuk e ka gale për fukaran që e kanë gjithë mur për muri, a i dhimët për shemëll diçka që ka ndodhë 5-10 km larkë këti. Edhe kjo fatkesisht shifet, të më thonë, në veshmbathjet e tyre, të cilët mundohen të ndjekin popujt e huj, bile, duke vënë shenja të shteteve të tyre, duke vënë, të më thonë, stoli në trupin e tyre që me te të regojnë imitimin e tyre. Ka nere qatë shumë poshë binë ambicjet edhe idealet e disa njerëve që quditësh, andaj të regohet një tërgim për mbotën arabe, për tërgim e njëshme kemi edhe këtë na. Njëri një udheqës politik mbotën arabe shivet me një shakë të vetë. Edhe kjo e shep i gëzushëm, ama gjendja është e mjerushme në atë shtetë. Edhe të Halikov që ka jesë të shumë në qefë, se s'ki vakti mu gëzue kur umet islam ka vështesi dhe të lashe. Si që ka ndodhë me Salahudin Ejubin, rahimullahu ta'ala, kër i kanë thonë, hajde, shkojmë dëfrehemi në deti e të pushojmë, e të argëtohemi. Ka thonë, shkojmë të thonë, bë njerëz. Nuk shkojmë ne me pushojmë, me u dëfryjit, për deri sa Allah, me gjithë laksaja, është ndorë të armiqve të muslimanve. Andaj, një popull serios, nuk jep hapsirë vetës, mu dëfryjit edhe pësi ka pushtet,
A paramendoni kur s'ka kur gjën dorë. S'ka shansa. Mirë po fatkesisht kur bin ambicjet, kur s'ka ideale ndodhë kjo. E shef i shoku këtë liderin e madhë politikë e i thotë qka pas kësot që kanë këshu mikëzum. Thotë tre fitore i kanë korë sot. Hajde Halikov ki u gëzu shumë të menu se në e punë të madhe pas kanë sosë. Edhe cilët janë ato, thotë e para që 3-4 ditë ka hinë në odën te me një mizë, e smusha me përzonë pi odas me mytë, e sot e vendosa 3-4 saat e ku ngarenë mas dhe sa e myta. Kjo ka në fitore e pare ti. E thotë e dyta, thotë vazhdimisht, thotë luftoj për me ra prej peshe. Se njerëzit, kur janë, ku kam bollëk, ku s'ka levize, më njëherë, u i pesha. Edhe kjo e smundje përgjeshme me sot në botë. Njerëzit kanë bi peshë. E thotë, sot shkova dhe u mata në kantar, edhe e pashtë ja kishë, i kum pas 98 kile, e i sot i bona 97 kile, e 750 gram. 250 gram kësha ra zaifë. Gëzimi madhë, para më në. Fitorja e dytë. E tha fitorja e tretë, qka është? Tha unë e përherë lui tha, okej, tha me një shok temin, edhe ai përherë në fiton. Ama sot ta tre loja kemi lujtë, edhe du të rjetë unë e kumë fitue. Hajde, burë, hajde. U me të islam 100.000 të lashe, 100.000 vështirësi, a i gëzohet tre fitoreve të mëdhaja, në thojza, që i paska përjetu atë ditë. Edhe kështu kemi na dhe sot shumë politikanë tonë, që kur fillojnë me fol, fillojnë me t'i numruhe sa mizë i kamit, sa gram prej peshe ka hump, edhe sa loja letra apo okej i ka fitu. Po edhe rinja jonë është aty pari. Gjithë natën rinë në për kafene duke lujt okej, e pastaj gjithë ditë e bëjnë komendin kush fitoj e kush humbi, kush lujti mi dhe kush gaboj. Edhe kështu ndodhë me shumë segmente jo të rëndësishme në jetë me të cilët angazhohet populli jonë fatkesisht. Bile, kur filloshti me folë qëto me zgju vullnetin, ambicjet e popullit tonë, del dikush thot, ej, deri sa na nuk prodhojmë kur gjo, atërë së në mvarmi për tjerve, për deri sa mvarmi për tjerve, së mbajmë kur gjo. Kësë është saktë. Ose arabisht e thë një fjalë, lën në fekir bira asina, ma dum në lana e kulu bife asina. E kam bo si mërim, së mujna me mendu me kokën tonë, për deri sa së hamë me së patën tonë. Nuk është e saktë, sepse popujt dhe zhvillimi i tyre ndryshon prej kohë në kohë. Mire po, i menqëri është ai i cili e shfrytëzon zhvillimin teknologjik dhe shkencor të popujve tjerë për ta zhvilluar dhe popujt në vetë. Dhe argument për këtë çka është, shembulli i ati japonezit që va kam të regue, këtu në dërsë, se si ka shku në Gjermani, edhe u ka bo ingjineri i maqinerisë. Edhe ka shku pasaj, është këthy prap një Japoni dhe ka prodhue motorin e par dhe që ka qenë gëzimi ma i madhë për të dhe ati shtetit në atë ko. Në andaj, këtë ulemat bashkohor e përmendin Japonin dhe Turqin si dy shembuj të dy shteteve pas luft, para luftës parë botënore dhe pas luftës parë botënore. Edhe pranduria Osmane sulmohet, edhe pranduria Japoneze sulmohet. Mirë pa ta e vazhdojnë zhvillimin pa elon fejnë, edhe fejnë e tymve së mund krasot me fejnë tonë. Mirë po Turqia, pse mendun se ata du të melon fejnë, kanë me ecë për para metja dhe 70 vjetë tjera mas, derisa erdhen në pushtet disa bura që mendojnë se feja nuk është pengesë për zhvillimin, për kundrazi feja e ndimon zhvillimin edhe e avansun statusin edhe përforcun shtetin. Ata i dhujtarë japonez, hala vazhdojnë me fejnë e tyre dhe kanë ecë për para shumë, këta të e pas fejnë më të mirë, me ndëshin se du të melon fejnë për mesë për para dhe nuk mëshin mesë për para. Edhe gjithë në edhim se erdhë puna që një shtetë komunist pa fejnë,
Mu bo më I fortë Turqia me shku me që malë pe këtu I të na atje. Ata fukarana zengina. Kur fillon marë burat me fej, në pushtet edhe në sundim atje, vazhdoja e tradita e vjetër që nga prandëria osmane. Jo veç neve, për këtë dunjos mi shqit malë. Se këtë kapësh ma që është e jota, e cë për para, kër e lena që është e jota, e mendon se me të hujen, nuk mund është me cë për para. Andaj, djetarët I kanë ra shumë me të madhe këse qështje, dhe kanë të regu se, dhe do të sprova e muslimanve sot, nuk është vetëm se qeverisje e tyre pej kryetarëve ose të parëve të humbër dhe vjumë. Por, kjo shkon e sistematizume, nuk është thjesht një njeri del edhe udheq pushtet, edhe me zor I bën njerëzit kavetja. Jo, po ka sistem plot, fillojnë me programet shkollore, fillojnë me universitetet, me gazetat, me radiot, me TV, me internet, për t'ja ndru njerëzve opinionin, mendimin edhe vlerat. Sa që muslimani thjesht sot bëhet gjah, të cilin në më thonë mundohet me godit se cili njerë nga kandi I vetë. Mëkatarët muslimanë sot nuk janë vetëm viktim e edukatës së gabuar e cila I mëson që ata të lidhen për toke, por I prish në të gjitha antë në aspektin fetar edhe moral, e pasaj bëhet gjah I lehtë për ta sundu dhe për ta gjyku atë. Kjo është plan I vjetër. Fillon që nga kohë e faraonve, edhe vazhdon brez pas brezit, tagut pas taguti, me përdor këtë metod faraonike, për të sinë Allahu Dhu Gjelal thot, fes të khaf fe kaumehu fe atauhu, innehum kanu kaumen fasikin. A I faraoni, e në nënçmëj popullin e vetë dhe ata e respektuan nga friga. Pse kjo? Inna unë kjanu kaumen fasikin, sepse ata ishin të dalë nga rruga e Zotit. Faraonis kishte me mujtë mi friksu ata e mi nënçmu ata, e ata me respektu faraonin për të ishin kom besimtar të vërtet. Se për të ishin kom besimtar të vërtet, do të ishin të guzim shëm. Dhe dilin për balë, zulumit të zulumqarit. Ama kur ata u zhytën në gjunahën, nga bime, atë smushin mi dalë karshi represionit, shtypjes, zulumit të faraonit. Dhe ky është komenti ma I sakt të historisë. Dhe kjo shumë është mënësi me majtë menë. Asë një super fuqi nuk mundet mi shkelë muslimanët, deri sa muslimanët nuk e shkelin urnin e Zotit. Atëherë kër muslimanët e shkelin urnin e Zotit dhe kalojnë kufi që ka caktuar Zoti, atëherë fuqitë e mëdha I shkelin muslimanët. Se përderisa të jenë muslimanët kapun për fenë e Zotit, atëherë s'ka mundësi asnjë forcë me fitu, sikur se e pa tregimet e derseve të kalume nëse I mani men. A ju kujtohet sigurisht tregimi I Arbaslanit 15.000 me 200.000 ushtar për ndërisë Bizantine. 15.000 me 200.000. Edhe fitun muslimant edhe e robnun për andorin Bizantin. E kësi beteja në histori islamik I plat. Dhe mund kjo është regulli. Të gjitha zhvillimit e historis edhe sot, superfuqit e mdhajat botës, nuk munden me shkel një popull musliman, nëse ata nuk e kanë shkel regullin e Zotit. Nëse ata janë përmbajt fejë Zotit, s'ka mësi me shkel, ama qatë moment kër ata I shkelin fejën, I shkelin në nëllët e Zotit, largohen nga fejë Zotit, atëherë normalisht se kanë mu shkel për tjerëve edhe kanë mu nëshmu për tjerëve. Andaj e kuptohen faraonët e ri këtë politik edhe morën përsi për të prishin popujt e tyre, që të shëndrojnë shoqërit ku ata sundonin në grupe njerëzish të zhytën pas epshit imoralitetit prishjes të angazhuar, shikoni, për të fitu kafshatën e gojës,
i lodhun, i raskapitun, që kur vjet e shpia mëse pas vakt, a i me mendu për kur gjo tjetër, i raskapitun për i punës me ardhë me fletë, deri sabat se sabat duhet për sëri me shku me vazhdu punën, e atë kohë që e ka pak në disponim në fund jave, atër të hargjoj a i në pije dehese, e në dhënje pas imoralitetit, e mësket dhe më thonë hapsir për të mendu dhe logiku, dhe për të kontribu në esen të hejrit për popin dhe vatanin e vetë. Kështu, politika e tyre u shëndru të luftojmë gjamiat me kafane dhe diskoteka, të luftojmë martesën, se është boranda shë mu martu, me zinat lirë edhe të letë, si kushtë e pëndosët me djemte dhe vajzat e reja. Se të për mu martu është zamet, du të me bo familje, ka përgjithsi, ka hargjime. Edhe qka, përderi sa zinaja është e letë, s'mendon dikush mu martu. Po edhe ata që jetën pak ma gjatë bashkë djale dhe vajzë, nuk hinë kuror, sepse ka përgjësi, thejnë bashkë jetesë, pa kuror. Që me se pas përgjësi, as kush për as këndë. Prishet familje që është thelbi i një shëqërije. I luftojnë, e luftojnë moralin dhe nderin në përmes lesimit të zinatë, dhe kjo është temë që këse cili peneve që pak e për cilat e që ndodhë e shef, se mu ashtë është. E luftojnë besimin, besimin në Allah, besimin në Zot, besimin parime. E luftojnë me parula dhe moto mendimi i lirë. Liria e njeriut, liria e shprejes. Mi bukur vinë realitet, ata e kanë këtë liri veç për vete. Me gabuti si musliman me thonë diçka kundër atymve, këtë që anë komë me sulmojë. Ama ata me ta shofen, zguzon ti me thonë se ma shofen, se kjo është liria e mendimit. Me të përbus për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, ti zguzon me bukur gjo, pëse është liria e shprejes. A ti me thonë, në i fjalë të keqe për ata, ose në qërtim për ata, njerëzi, njerëzi si ti për mishi, për gjaku, kur gjo ma shumë, zguzon me prekë. Se kjo është ofendim, është nënçmim, është nuk ka lidhe këtu mas të ne liria e shpejës edhe liria e mendimit. Mirë po kjo është një loj që ata e bëjnë për të largu njerëzit nga besimi i pasën Allahum subhanahu wa ta'ala. E pastaj e luftojnë artin e fuqis me artin e knasis. Përshë mësot ti me eduku të rritë, mu marë me sport, edhe me punë, mu bëtë fuqishëm me shëndet, kërkush nuk përkra. Ama me shku mu marë me muzikë, me balet, janë to, janë qka, janë punë të aristokracizmë, mund të i bosh më njëre, shumë i madhë, shumë i naltë. Me kanë dikush pak talent në ato lëmi, më njëre të zërin intervju në televizor, edhe të bëjnë emën me famë. A kurse këtu ajë që është i sukseshëm punën e vetë që me djerë se fiton, me sakrificë se fiton, edhe ajë që do më dhonë eruan shëndetin edhe eruan kohën, nuk angazhohet me veprimet kota, atë se për fillë asë kosh nuk jep, asë famë, asë publicitet, asë nuk interesohet me kosh për te. Për këtë edukat e sistematizume në këto lëmi e shëndrejnë Shqiponjën islame në një zëgë dvogël pavlerë. A Shqiponjë ka qëtë madhe që e mlonë në horizontin kër i hapë krahët e veta, e bënë sa një pulë me vlerë. Luanin trim, i cili prej trimnis dhe burnis vetë edhe ajë, si Luan, kërë shef një softin nuk e hanë, pëse është mësu me ushqim taza, i veshë që e fiton me dorën e vetë që e hanë, vetë ta këtë kapë gjahon, jo dikush ta kapë ajë të hajë si kurse bëjnë hienat, ata e bëjnë në një, dhe më thonë, lingush qenë të pavlerë, pa ku një farqëllimi përvec se me mbush barkun e vetë. Andaj, Muhammed Iqbal, njëri për poetëve pakistanez, musliman, kur fletë për këtë proces të shëndërimit, të një trimit, heroit, patriotit, burit madh, në një njërë pavlerë, thotë, jes lubu sërve gjemile lmejli, u a jeri du sakre e mithri lhajgjeli, thët peme e madhe bohët, një peme vogël, e Shqiponja bohët, një zogi vogël,
يسخر الركبان باللحن المبين ولقاء البحر يهوي بالسفينة. دوت نيزت قالون ييت نطاليا إيرا أشون آنيا كدويفت نومت الحانه يقذتنا جور ما إكاين وتتورا نشتين نجوم وإلارقوام زجيمين تون أثوأت أنفاسه وقد وقدتنا وديتت شكالوين أفكن زيارين كيوش مرنا نش كشتو باستا يريو ننشموهت كوسكي أغن تون كوسكي أونين تان كوسكي چلي atërë të shkelin të gjithë të tjerët. Edhe pse njeriu për nga natyra e refuzon nënçmimin, e refuzon padrejtsin, por njerëzit për rreth që i ka ndodhi që i ndodhin fillojnë me e bind që duhet me nënshtru këtë realitetit keq, dështëm apo nuk dështëm, duhet me u përul para zullumit se smujna me ndryshu, e fillojnë dal nga dal më umësue në të keqe, ashtu si kurse kafsha e egër zbutet të e godit e të e stërvit, ashtu edhe njerëzit fillojnë me humbë, nderin, fisnikrin, guzimin, heroizmin, edhe pse na gjak mbeten hala disa gaca, disa thëngjil të mbuluara me hi, e atëhera kur i thret thirës i krenaris edhe i thret thirës i liris, atër i zgjohet ndërgjegje e ti e përgjumosër, edhe i levizin emocionet e tia, e leviz gjaku i nderit dhe krenaris, e shkëlqen ajo gacë edhe bëhet zjarm, e zgjohet njeriu edhe bëhet njeri me plot kuptimin e fjalës, refuzon zullumin dhe lufton atë, dhe e kupton se ketë ajë poshtja dhe për ullje që e ka godit atë, është robri, edhe nuk e pranon një robri të tilë, dhe nuk e pranon një nënshmim kafshor, si kafshëve që i bëhet ati. Andaj, gjdo smungje të kësaj natyre që godet njeriun, dhe fenomen i këtil, pa dyshim se mund shërohet, edhe mund të largohet, kur, atërë, kur shpirti i ti ndryshon, zemra e ti fillon me rreh përsëri dhe nuk frigohet më ballavaçu me të gjitha rreziqet, qoftë ajo edhe vdekja e ti. Për këtë shkak, zullumqarët tagutët zakonisht mundohen t'ua imponojnë njerëzve nënshmimin, duke e përdor arsimin, edukimin e nënshmimit vazhdueshëm, duke prodhu gjeneratat të reja të cilat veshmo jetojnë në kësi situata, vavdesin ambicjet, vadargojnë entuziasmin, edhe ndorë në tyve e mojnë më një dorë e mojnë shkopin, e më një dorë e mojnë litarin. Edhe qënë ka dun aj, kur zdonë, atërë godit me shkop, edhe të ski shka bëmë përvese, mi në nështruve dhe thot urnave dhe udhëzimeve të tia. Normalisht se ata nuk u mjaftun me kaq, se çdere tek njerëzit mbetet dikush i cili është krenar me besimin e vetë, nuk i nështrohet të gjitha mekanizmet të torturave dhe maltretimit. Atëherë fillojnë me i nal ata hoxhallar edhe ata njerëz që i ftojnë njerëzit në zgjim dhe në kthim ka Zoti për mësimin e gjendjes, të cilët të cilëve nuk i japin rast, nuk i japin rast me dalë me folna për media, nuk i japin rast me marë pjesë në për gazeta, në për debate shkencore, në për universitete me dhomësim, ato i majnë anësh e i publikojnë në anën tjetër emrat pa njohura, pa ndonjë vlerë të madhe, po thjesht e bënësot ajo maqineri e madhe e medias, e bënë pa njofshim, njofshëm. Pa vlerin me vler, as kushin e bënd dikush, edhe na i shohim të na këtu në Balkan, të gjitha vendet ku na jetojmë, po shihet kjo gjë shumë qartë, deri dje as kush se ka njoft, as mahallën e vetë se ka njoft. Sot është bo që edhe akademiku me nejt nërte edhe me prit urna piti, a e që 50 vjetë 60 i ka hargju në shkencë, e mira për e keqe, është ma vetë tjetër kryesora, a i ka dhonë mund
gjatë shkencën e ti, vjen sot është në kontrol të një matrapazit I cili lërë që s'ka shkollë, pa asë nuk ka një ndonjë bagasht të ndonjë kontributit të madhë në zhvillimin e poplit të vetë. E kësi situata, që ka du të me bon? Atërë, ulemat e kanë borgë dhe detyrë që mu këthy historisë islame edhe me përgatit brezin e ri për sakrifica që janë pasardhëset e mujahidave të mdhej që janë klyshat e luanve të mdhej të cilët nuk do të bohon robër të epshe të tyre e jetës komode por ata do të I kthehen historisë të tyre të bushme edhe krenare do të lexojnë tregimet e mdhaja në to e do të fillojnë që të esin për para e të vazhdojnë rrugën ku I kalon brezi I mëhershëm. Normalisht se ata vazhdimisht do të mundohen që luanin të shëndrojnë në një syrkadh e cila tremet nga çdo zhurm edhe shëshuritje edhe është e zakonshme që kaprojt edhe syrkadhat kur ikin për një vendin nga friga mos I kthehen ati vendit kur. Edhe kështu mundohen ata me I largu muslimanën nga islami, nga guximi dhe të rimëria që ata të bohen vazhdimisht të nështruar edhe në poshtër për tyre, por pa dyshim se kjo fe me mësimet e veta, kur depërton në zemra dhe mendet e njerëzve, I ndryshon ka hejri dhe ka e mira, dhe I kthehen për sëri I bën luana, si kurse ka qenë të kaluarën. Por, kjo gjendje e ultë, në cilën arin një popull ku s'ka ambicjet lartë, a thuval ka shkaqe, apo jo vjen vetë vetiu dhe ofanzivisht, jo. Allahu dhe gjitha ashtu ka caktu, që çdo gjë ta ketë shkakun e vetë, dhe shkaku I sjell pasojat. Edhe na si musliman, ashtu si kur si imësuam veçorit, karakteristikat e njëriut ambicioz, definicion në ambicjeve të larta, shembujt e kësaj, në mejdanët e ndryshme, prejtë e mejdanë I dituris, I ibadetit, I udhëzimit, I gjihadit, edhe këtu duhet të mësim shkaqet që e ulin ambicjen të një popull. Pse kjo? Që të largohemi prej tyre, e pastaj do të mbrohemi prej rënjes tonë këtë si popull. Prej shkaqeve që zvoglohet ambicja e para është wahni, dopsia, ligështia që ka atë në hadith për nga Meri sallallahu aleyhi vësallem kur thotë Muhammedi sallallahu aleyhi vësallem ju sheku en të da aleykum l'umemu kema të da al ekeletu ila kësatiha së shpeti dhe të sulmën popujt ashtu si që e sulmën njëzit e uritur pjatën me ushim e thanë sahabet e min killeti nahnu jaume i dhin ja rasulallah apse do t'imi pak adit oj dërguar I Allahut. Tha Muhammedi sallallahu aleyhi vesem, bel entum jo me idhin këthir. Ju adit keni me qenë shumë, o lakin gutha o në ke gutha I sejl, por nuk do t'keni vlerë, sa ka vlerë shkume e detit, ose shkume e projit. Pas e tha, do t'largon Allahu dhul gjelal nga zemrë armikut frigën për juve, dhe do t'fut në zemrën tuaj vehnin, Ligështin, e I thanë sahabët, qka është vëhni, ja Rasulullah, u adhat definicionin e kësaj ligështie dhe u tha, hubbu dënja wa kerahje të lmoq, dashuria për dënja dhe urejtje e vdekjes. Pra kjo është shkaku I parë që u metë islam bjerë poshtë, kur e donë dënjan dhe e urenë vdekjen. Sot neve që të qemi në gjami me në thonë, a je gatshëm me vdekë sante? Shumica për neve ishte tërqeth trupi, ndështë të dikajnë në kështë shu komt, edhe shumica për neve kështë me thonë jo, pse se nuk kemi gati. Nuk kemi gati. Andaj, dashuria për dunjo, se plane që I kemi na, me bo shpi, e me bo duqan, e me bo kerë, e me bo mal, Allah si kemi bo. E desa ti bëjmë na, andrejmë, edhe kemi dëshira dhe pasione e kjo neve nuk na len me shku me mendu se nesër bëma ki vdes edhe ato që I kam kam I lon
E çka marr me vete te Allahu Dhul Gjelal, ajo është më rëndësi. Mirë, po këtë fatkeqësi shumë pak njerëz e mendojnë. Andaj, dashuria e dynjas është koka e çdo të keqe, siç kanë thonë disa ulema në urtësitë e tymve. Është baza që i shtin njerëzit mu rëndu në tokë dhe mu dhonë pas epshit dhe mu zhytë në luksus dhe më bogara me zveti kush ma shumë ka me fitu. Kështu është dunjaja. Thot Imam Abdurrahman ibn al-Jauziu rahimullahu ta'ala, dije se koha e provës është mysafir të cilën duhet ta nderosh me sabër. Siç ka thënë Imam Ahmedi rahimullahu ta'ala, sprovat innama huwa ta'amun duna ta'am. Os ushim pa ushim, u libasun duna libas. Dhe veshmbathje pa veshmbathje, mos provat edhe kur ki sikur se mos më pas. Të mirat. Po thot inna ayamun qala'il, janë ditë numërume. Dhe kemi kaluë, kemi kalu në ahiret. Andaj çka? Mos shikon në knacin e njerëzve të dhënë pas luksit, por shiko fundin e tymve. Dhe mos e ngushto shpirtin dhe zemrën me ngushticat e dynjas. Gjithashtu, tregon Imam Ahmedi rahimullahu ta'ala që është imam në asketizëm në Zot. Në ditë për ditëve, khalifi i muslimanve Mansuri ja qon një hedije, një qese me lira, ja qon të shpia Imam Ahmedit. Më një kohë shumë të vështirë për te. E Imam Ahmedi e refuzon hedijen e sultanit, hedijen e kalifit muslimanve. E refuzon. E qon të këtë shpia dhe të o babë. A jenë veti. Ja sot ja kur. Ne voj kemi shumë na, ti në azër në ardhën parë, ti i refuzome. Qështë dhe vazhdojmë na jetën? Ishte i vendos Imam Ahmedi rahimullahu ta'ala dhe refuzoi hedijen e sultanit. Mas disa viteve, i mledhi familjen djemë për parë dhe u tha, o djemë, a ju kujtohet filan dita, e kishin arru djemë të ditë. Qëllë ditë të dita që në ardhë një hedije e madhe sultanit dhe unë në refuzova, e ju këtë në kundrështu, ta po, në kujtohet, si së në kujtohet, është ndodhi interesante. Ta sa vitë kanë kalu për atëhere? Ta shumë vitë janë kalu. Ta shka ju mungon juve? Tho jo, këtë të mamë, elhamdulillah. Ta me pas pranuat hedije, edhe e ishtë hargju. Ton, e pate, se pate, jetë në vazhdoj. Su në varë jetë ajote për asa hedije. Ama kështu shka mbeti? Mbeti krenaria. Mbeti zot një loku, mbeti bur, që nuk mujtë janë me të blejme pare, se ndoshtë adhe se ka pas njetë me blejme pare, ama ku ta jape sultani një hedije nesër, nesër talit një hedije, e ti s'ki pare mi dhonë hedije, që ki mi dhonë? Ki mi dhonë fetfa për qefi, që shtë shumë në punë, edhe ulemat e dinget me sejle mirë, edhe pra shkak ka nejtë largë derës e sultanit, asë hedije të tymve si kanë pranu. Bishr al-Hafi, njëri për ulemave asket të daluar në asketizmin e tyre, kalon afër një pusit edhe një shok i vetë të nalmi të pim ujë në që këtë pus, këtë bunar. Thotë jo, ecë të bunari tjetër. Vinte i dyti, thotë nalmi, këtë thotë jo, ecë. Vinte i treti, i thotë ecë. Edhe ajë po vazhdom. Tha kështu neve kam në ka përcit dunjoja. E nëse s'mashtrohemi, s'na mungon kur gjo. Se edhe papi uj, tre bunari ka përceve dhe nuk vdiqe. Kështu dhe të mirët e dy njës, na vi një mas një. Nëse ti refuzon, mbetesh krenar. Nëse pin to, mbetesh aty, pas te kishë ufështirë me lëviz edhe me ecë për para. Gjithashtu, kur hinën në shtëpin e këti Bishr al-Hafit, nuk gjetën në shtëpin e ti asni hastër kufnejke, në vej. E i thanë, a nuk dëmto është i kështu, s'ki asë hastër, lene që i kauq e jorgana, e jastika, po hastër s'kishte. Tha, edhe kjo pun ka me marrë fund. Që që ne jetova mirë, sjetova mirë, vujta, zvujta, ka me marrë fund. Është më nënsi ajo atje, që shka me jetu besimtari. Andaj, të janë shembujt e muslimanëve sa e kanë dashë dynjon. Edhe pra se vep kanë kanë shumë për para. Edhe,
Pjesa tjetër e ligështisë urrëtia e vdekjes. Si vjen si rezultat automatik kur e do njëri dynjon normalisht atëherë e urren vdekjen. Pse? Se kur vjen Khalifi Abdul Maliki në Medinë e takohet Suleiman ibn Abdul Malikut në Medinë, takohet me një hoç për xhallarëve që quhej Ebu Hazim. Edhe i thot atyve njerëzve për rreth, shkoni ma bini hoxhën në konak. Shkojnë ata, e thirin hoxhën, të ka thirin kalifi muslimanëve. Thot, unë s'kam nevoj për te. Si t'ka i nevoj për mullet verët e unë. Krenaria e ulemave. Edhe kalifi e pas e pa, i mori shok të vetë, shkoj të ajnë konak. Se kishte nevoj për nasihatin e ti, për diturin e ti. Dhe kështu kanë punu sultanat musliman dhe për atë Allah ju kanë nimu. Se i kanë ndjek ulemat dhe hoxhallart. S'kanë shku kërkon pa hoxhallart. Edhe prandëria Osmane, edhe sultanat që i kanë ndjek ulemat dhe kanë esë si pas këshillave të ulemave, kanë esë për para. Ata që kanë bo bisht fjalëve të ulemave, ata kanë ra. Kështu shkon kjo punë. Sa e ndjekim ilmin, diturin, ecim për para. Edhe si gjemat, edhe nësi hoxhallar. Gjemati sa e ndjek me gjizit e ilmit, ka me ecim për para. Kur të filloj me mendu se valla une boldi, ato meseli që ka të në hoxha i di une. Kur i kum lezu, kur i kum su une. Kur të filloj e kështu me mendu e, dhe ta din se vesh ka fillu me dështu. Edhe prit e një dit, kur të qofsh që a i mo, ka dalë për gjematit, më nuk është në gjami. Nuk i zjatë shumë. Ama e që i mbaat me gjiseve të ilmit, ata Allahu erun. Ata Allah e shtën bereqetin. Edhe në fe, që shumë më rëndësi, po edhe në njëtë. Andaj, kështë ki kalifi muslimanve, dike rëndësin që kanë ulemat, edhe unis me shku të aj. Edhe bënë një livat shumë interesant, është e gjatë, po mes tjerave e ja prashën një pyetje, tha, o hoq, pse na tha e urejmë vdekjen? Që është mesela për cilën po flasim, pse na e urejmë vdekjen? Po hoqa shumë thjesht kjo punë. Tha ti para se mu bo kalifi muslimanve, ki pas një shpi të vogël me qërpiq. Kër e bo kalif, ki bo palat. Ku ki qef me nejtë, në shpi në vjetërën po palat, këtë nga pineve, kërë nga pas shpijat e vjetra, me qërpiq, fështira, zameqme, nevetoria jasht, uji jasht, në më thonë, oda e vogël, e honqt, s'ke pas mësi, ta shkipo shpijen e madhe, bereqeqme, qëm oda, këtë mrena, normalisht, ma mirë ka përcen. I tha sultani, kalifi muslimanve, normal, tha, o hoq, tha në palatin e madhe, tha, ma shumë rjetë, tha, në shpijen e vjetër. E tha, kjo botë dhe ahirët është njësoj. Nëse bën shpit madhe palat atje, e këtu shpit qërpicit, atër me malë, pret, ditë, ku kemi shku pek se shpit kje që në shpit në mirë. Ama, nëse këtu ke bo palat, atje shpit qërpici nuk dilet për kësa shpije. Ski qefti me shku në atë shpit në qërpicit. Që kjo është logika. Andaj, pse ure njëri vdekin, pse tu e ka bo dunjon për merak, a e dine në shpirtin e vetë se a gjithë s'ka bo kur gjon, a tje s'ka bo kur gjon, a të si ka me shku për kësaj që e ka shumë mirë, në atë që e ka atje shumë keq. Dhe dëshuria për dunjon edhe urrëtia e vdekjes shkojnë paralel, nuk ndohen njëra për tjetrës, por edhe është fakt se ambicia e lartë nuk qëndron në një zemër e cila është frigacake, e cila e donë dynjon dhe frigohet për vdekjes. Ve zemra trim, ose zemra e trimit, ka ambicje të lartë. Ai që ka, në më thonë, ambicje të ullë, zakonisht është njëri frigacak, është produkt i një edukimit të keq, i cili edukon me u kujdes për dynjon, pa marë parasysh, a është me nënçmim, a pa nënçmim kryesore, të fiton për dynjons, dhe e mbjell të kaj me qenë rahat dhe mës me marë guzimin me kundështu të keqen pa marë parashysh se sa mund të mi kushtu ajnë në shmim ati. Andaj
Muslimanët e parë e kanë përmendë se trimnia dhe guximi, edhe pse sjell rreziqe, është veçori e burrave. Dhe vetëm ajo e mban gjallë umetin. Shikoni që thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për këta musliman që zemrat e tyre i kanë mbushura me guxim dhe trimni. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e kjo ngjan si një tregimi për tregimeve që përmenden për një prej muslimanëve në kohën e kaluar, ai shpinë e tij e disa e kishte. Njohet për veti edhe një vend për kalin e vet. Çka kaq? Zbeke shpi më të madhe. Pse? Se për herë kur thirrke e zonë i xhihadit, ja prish ke murët Odës edhe Ahrit, kalin edhe shkën luftë. Një muja, dyja, pesa, një vjeta, dy vjetë. Kërë këthejke, përse i që është dhe bëjke një kasol dëvogën, sa me mlu kryit edhe me strehu kalin, veç. Edhe pas taj përse i kërë thirke e zonë një gjihadit, shkëjke. Thotë pengameri sallallahu aleyhi sallam, sa i ka vazhdu këtë porosit pengameri sallallahu aleyhi sallam, tuba li abdin akhidin bi inani ferasihi fi sabilillah, është athura sehu, magbaratun kademahu, in kane fil hirasat, in kane fil hirasat, wa in kane fil sakat, in kane fil sakat, in istu udhina lem ju udhen lehu, wa in shafa lem ju shafa. Thot për nga meri sallallahu aleyhi vësem hadithi që bërë një vetë imam Bukhari u rahim u dhavu tala, lumt i lumt ati burit, ose gjennet i qësë për atë bur, për atë besimtar, i cili e man kalin për frenat e ti, edhe shkon e lufton rukët Allahu dhu gjelal, i pluhnosun koka e ti, të pluhnosura kambët e ti, nëse e lon roje, roje rin, nëse e lon një krah, krahun ku e len komandant i rin, nuk li post, ku ti thoi e komandanti ati pozicionohet. Njëri që se njef kërkush, nëse lip leje dikun me hi, si apin leje, i pa njofshë. Nëse dërmjëson dikush, nuk e mari parasysh dërmjësimin e ti. Ama, thot për nga meri sallallahu alaihi i lumë të burit, ose gjeneti qëftë për këtë burë. I cili shikon me kontribuesh, kjo është hadith shumë i madhë, që ja thënë korizin shumë aktivistave islamikë, të cilët aktivitetin e bëjnë për famë e laft, nuk e bëjnë për Allah, edhe shumë haxhallarëve gjithashtu. Ja thën korizin, se shejtani nuk nalet pa luftu me këtë, me secilin insan. Edhe me ti, edhe me mu, që mundohemi të shërbejmë këtë din, punon shejtani me ne. Edhe, kur të bosh aktivist islam, ki qef me të njoft, me të ditë punën, me të njoft mundi. A shikoni që ka thotë për këtë mujahid për nga meri së Allah, se njef kërkosh. Me marë izën dikon si jef kërkosh, se kush jef e ti? Me ndërmisu për dikan, se pranon kërkosh ndërmisimi ti, kush jef e ti? A thotë për nga meri së Allah, më alejusim që neti i kothë për këtë ropë. I cilë ka kapë kalin për freni, ku të ka gjihad, shkon. E kata që e komandanti. Shikoni, kata që e komandanti. Ndjath, për para, mas ki me neti. Sot t'i zguzon mi fort dikujt për gjematit dilave, se pens t'i këthen. Ska tërbije t'u shtrije, ska tërbije gjemati. Aj edhe ti rival, kush ka mu shti, kush ka me thonë ma shumë lafe, edhe kush ka me tregu ma shumë ma bete. Që kjo është muslimani që duhet me qenë gjithë nasë jo ki. Katë na që e komandonë t'i kina me shku, ndjath, para, mas, hesht, fol, Puno për Allah. Për derisa është për Allah, po. Nëse fillon me uprisht e rezia, të reprishit, ama për derisa është për Allah, kjo është regulli dhe tërbija që na jep pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu, e përshkuan pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë njeri në hadithin tjetër dhe thot, rajulun akhidhun bi anani farasihi fi sabilillah, kullama samia bi hay'atin istawa ala matnihi thumma talaba al-maut madhana. Njeri që le ka kap kalin për kërpeshi, edhe çdo kund që ndëgjon dhe një zatë të trishtueshëm që thret për dal me rujt umetin edhe me largue musibetin, atë e gjen aty i cili e lip vdekin rukët Allahut subhanahu wa ta'ala. E lip vdekin rukët Allahut. Nuk ka frikaj kur t'i ven e gjeli, sepse është i përgatitur shpirtnisht edhe fizikisht mu bëbal
me të gjitha sprovat që I vinë në këtë rrugë të Allahut subhanahu wa taala. Normalisht se shkaqet e rënjes së ambicieve janë shumë. Na sot do të mjaftojmë me këtë shkak të parin si hyrje në shkaqet e rënjes së ambicieve të larta, duke lutur Allahun dhul xhelal që ta ruan ummetin islam përgjithësi nga rënja e ambicieve dhe neve në veçantë në këtë vend, duke lutur Allahun dhul xhelal na bën musliman të vërtet që kanë diturin mbi fenë Allahut dhe jetojnë sipas asaj diturie, të guximshëm vërtet dhe sakrifikues për këtë fe, për të mirat e këtij vendi dhe këtij populli, duke lutur Allahun vazhdimisht në sinqeritet në fjalë dhe vepra, e kulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu kana ghafuran rahima.